Zot jepëm durim. Po de, ti prit, se Zoti ty në rrugë don me të ndihmu, apo? Ti, definitivisht ki nevojë për një doktor edhe ato shumë, shumë të fortë. Sigurisht që po. Po, sigurisht. Derisa gruaja jeme m'i bon 100 tradhti, edhe derisa gruaja jeme takohet me burra tuj, normal që kam edhe për me shku te doktori i besë. Me cilat burra, more, o i paftyrë. Moj besë, moj besë. Me kon ke dhe i tash. Çfarë pune ti pate me Kemalin? Largomu prej syve menjëherë, se po qehat me po me të padi, nuk të njeh kush je hiq, o idiot!